Kësa i radhe për dallim emisioneve tjera kemi një generatë shumë të re, mund të quaj një kopsht të bilbilave të kongës, të ju pri një bilbilesh. Vinë nga nasheci i Prizrenit, grupi folklorik, Luç Gurakuqi. Mirë se erdhë në emisionin tonë. Mirë se ju gjetë. Na kemi fillu me programet e shkollës që janë bajt për 28 nëntor, 17 shkurt për ditë shkollës. Aty kemi fillu me këndu. Po, njeve në të hek folkloj më shumë se në pëlqenjë kongë patriotike. Amo kush e inspiroj? Inspiroj, unë kam fillu duke i po gjeneratet më të vjetra. Tash në këto festivale ka i një shku, për shamull, cilin festival muni me dalu që ju kanë pritë mirë, keni kalu mirë, në është atë gjithë keni kalu mirë, po të gjitha festivali. Një amat gjatin, për shamull, që keni shku jashtë Kosove. Është festivalin PUK e i talenteve të reja që mbatë për të rritë, aty kemi kalu. Qëtë majdur kujtë muqibar,